Gjdo njëri shpenzon një të tretët e jetës në gjumë. Gjumë është një nga treguesit jetësor për shëndetin e njerëzit, por nevojat për gjumë ndryshojnë sipas moshave dhe nuk duhet harruar që ndikojnë edhe nga stili i jetës. Në disa raste stresi që përjeton një njeri bën që ai të mos flej, atë sa duhet dhe të bëjë një gjumë të rrahshëm. Me poshtë, po e rëndisëm disa orë gjumë duhet të flej një njeri në varësi të moshës që ka. 0 në 3 muajsh. Duhet të flej 14 deri në 17 orë çdo ditë. 4 deri në 11 muajsh. 12 deri në 15 orë çdo ditë. 1 deri në 2 vjeç. 11 deri në 14 orë çdo ditë. 3 deri në 5 vjeç. 10 deri në 13 orë çdo ditë. 6 deri në 13 vjeç. 9 deri në 11 çdo ditë duhet të flej. 14 e 17 vjeç. 8 deri në 10 orë çdo ditë. 18 vjeç deri në 25, 9 orë çdo ditë duhet të flej. 26 deri në 64 vjeç, 7 deri në 9 orë. 65 deri në 90 vjeç, 7 deri në 8 orë çdo ditë.